Po Julio te mor dorë. O vla, respekto. Po, po. E duket. Po, liç more. O vla. Ti ja ke një rrit. Ja i pa bësh. Atëherë ja diçka. Ju lutem, ju lutem. Ju lutem. Hajde, ju lutem. Ka mundsi. Pare, ta respektoj rregullin. Hajde. Kam një aktivitet. Ka mundsi ta respektoj një rregull. Çe the për kafsh. Me fytyrë njeriu i them. Një sekond. Mos të më dora bëu. Çe the për kafsh, me fytyrë një pa fytyrë. Un kam një qen në shtëpi. Dhe qeni është më i zgjut se gjithë nëse a i aty. Bravo, bravo, dyta, e dyta, që me ta fut edhe ty një herë e mirë, që është një problem që të takon mu me Eno, nuk e pse fut është ti për show. Tani... Bani qenë! Dhe gjone, na falë dhe një herë publik jeni... A e ti, as i gjatë zini, dina i gjatë po, për një të banë, për një të banë, për një të banë, zim, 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 Hizje kapelen të nuk të... Jo, qaminim, jo ndim. Hizje kapelen. Ha, qaminim i kjesë, e ikson Gjaravina. Gjaravina. Kytën të gjema mirë, bashkona vëndimin e këti. Klevis, një sëko, ke bërë një zgjedhje të duhur. Po, ma, se së pjo dhe mu. Po, po, na e që ka të rushu. Po, ty e ke mendim për mu. Jo, ku e ditë? Po, da, do të themi gjë. Qaminim i kjesë, falj. Me mendimin atij. Ti çfarë mendimi ke? Jo, un kam mendimin tëm, po mendoj si ai. Ti bani çem? Kush? Ai të të krasoj ka bërë një mënyrë të barabart me qenën e ti në shtëpi. A bela si tjës. Ate, së pa moj shtë, ngullë e da shtirë. Kush i bjen që është... Ullë e katër, ullë e katër, ullë e katër. Kush është kështë i po kështë të në qoj? Kush a kështë? Eno, Luga! Kush a kështë Luga, bishtin? Nuk e di, nuk e di, pes të kena bëllaj. Zdi kush a e? Ju lutem, në zidi dhe një hajt. Për qëfar vindi cigaret e shokën? Se më pijet. Të pijet? Po. Të pijet të gjerba. Pse të bëndor heqem? Nuk e letë dot. Pse nuk i thua për mundet? E di se pse? Më faqë gjatë për nga gabuar. Se unë të gjithë shefi këtu të portatë të kërëmë shumë shërëtis, të mamë si jenë. Po. Lutem, i unë dhamë ka ftura i më që të shkërë. Pështetë, se ke emocione. Po të jo, jo, për të thëmë shumë shërëtis. Tani, unë kam qenë e që se kam pi duanë në kur. Po. Unë e kam fillu në moshën 29 vjeç, ku mora veç e mamë. Këtë të rogë, ku humbi vjeç. Pite jo, po të thënë të mamë, vlo. Ekzant. Edhe këte që shëfë zitu, kam fillu ku humbi vjeç. Stres, depresion. E fillu në hanë, ku humbi vjeç. Romano, vlo. Allah, të vjeç. E fillu në shëgaj, ku humbi vjeç. Dola nga... Se sigurinja, futë ka e shkurë. Jo, jo, dola nga... Ja, më zirë, dhe unë. Se jam izolim tu, edhe pi duan nga stresi. Eno, Eno, pyetja ishte e tjera. Eno, Eno, të lutem, Eno. Eno! Pyetë pra. Okej, kuptova. Ka një pyetje. Një pyetje tjetër. Eno, kush mendon se do të dalë këtë javë nga Ismail? Kush do dali? Klevis Çapi. Pse Klevis Çapi? Edhe pse Zel, e di pse Zel, po Klevisi me tendencë. Arsyeja më vjen keq. Çona, se kemi ti do dalë. Shumë faleminderit që ishe të duar të dy. Çona, shumë faleminderit. Ne kemi një mesazh gami, kemi kështu. Pyetje. Te fundi fare se nuk kemi kohë, limiti i kohës ta mbaroj. Ç'a më drejtohet ti me tek pyetjet? Limiti mbar tek pyetje, po se si e bën. Një pyetje do të bëj show. Unë kam respekt për ju të dy, jeni pa parë. Po jo, ora vlla, si do bëj një emision? Po pra. Po.